Un lidhem në këto momente me kolegen Esion Akonomi për të na dhënë më tepër detaje të çështjeve që do të diskutohen në seancë. Esion, të përshëndes. Më thuaj të lutem për pjesën e parë të seancës, kush do të mbajë fjalën në kuadër të përkujtimit të viktimave të Holokaustit dhe pastaj në pjesën e dytë kush janë çështjet më të nxehta që pritet të diskutohen në parlament? Se takon seancës së parë, është një seancë nderuese dhe përkujtuese dhe si e tillë prania është e lartë edhe trupit diplomatik, jo vetëm nga Izraeli, po edhe ambasadat amerikane dhe çdo disa ambasada tjera të rëndësishme në vend që janë ndjekëse të kësaj seance. Do të ketë një mesazh presidenti i Republikës, që do ta lexojë kryetaria ku Venezuela Nikola, do të ketë një fjalë kryeministri Rama dhe mandej krerët e grupeve parlamentare. Është parashikuar të zgjas një orë kjo seancë nderuese, ndërkohë që seanca e dytë që nis rreth orës 11 është një seancë që ka një renditë të paraqitur, që fillon me dy seanca pyetje-përgjigjesh të kërkuara nga deputetja e Partisë së Lirisë, Erisa Xhiqo, ndaj ministres së Arsimit, Evis Kushi. E para ka të bëjë me pagën e pedagogëve, e dyta ka të bëjë me faktin se pse studentët nuk janë përfshirë te pakoja e madhe që qeveria shpërndau në janar. Mandej seanca parashikohet që të vazhdojë me një interpelancë të Ina Zhupës, deputete demokrate, me ministren e Kulturës Elva Margariti mbi mbrojtjen e seteve ose siteve të trashëgimisë kulturore. Njëkohësisht, renditës parashikon një diskutim të kostos financiare dhe ndryshime buxhetore me të cilat qeveria mundsoj parat për shpërndar pakon e madhe gjatë fillimit të këtij viti, ndërsa në fund parashikohet të ketë një debat me një komision hetimor që grupi i Berishës kërkon për të hetuar udhëtimet me charter të kryeministit Rama. Për këtë çështje Partia Socialiste është shprehur kundër dhe parashikohet ta votojë po kundër sot në seancën parlamentare. Gjithsesi, pavarësisht këtij renditje të parashikuar siç u rendita, Partia Demokratike e Berishës ose Grupimi i Berishës ka bërë sot në mëngjes në parlament një kërkesë zyrtare për ndryshim të rendit ditës. Ata kërkojnë që të ketë një mocion me debat me kryeministrin Edi Rama për të reflektuar sipas tyre çështjen më të nxehtë, atë që ata e quajnë një skandal të madh, arrestimin e një agjenti të lartë të FBI-s në Amerikë, i cili akuzohet se ndër të tjera ka përfituar para në mënyrë të paligjshme për të bërë, siç thuat aty, siç thuat, patën nga opozita, por edhe siç nënvizohet në dosjet hetimore që ka element që përfshin njerëz afër kryeministit Rama dhe që kanë krijuar komunikime për llogaritë e kryeministit Rama, por që kryeministi vetë i ka mohuar, dhe demokratët e Berishës kërkojnë që kryeministi t'i jap llogari sot sepse sipas tyre ka paguar ose korruptuar, që thonë ata, një agent FBI-s për të lobuar në Washington kundër Partisë Demokratike. Akuza që kryeministi Rama mbrëmi përjashtoi, ai pranoi se ka një lidhje miqësore ose afërsie me agentin, se ka takuar në SBA apo edhe në Shqipëri njëkohësisht, në praninë të një shqiptaro amerikani nga Tropoja dhe në praninë të një ish zyrtari të qeverisë shqiptare, por tha se interesi i tij ka qenë të mësoj më shumë nga një zyrtari i SBA-s mbi luftimin e korrupsionit dhe problemet tjera të Ballkanit, por jo se të ketë patur në një qëllim të drejtë për drejtë të nxites në një lobimi kundër Partisë Demokratike. Gjithsesi, Partia Demokratike beson fort se kryeministri shqiptar duhet mbajë përgjegjësi penale për këtë çështje, por kryeministri tha mbrëmë se drejtësia amerikane ka folur, nuk ka asnjë përgjegjësi penale ndaj tij dhe nuk ka nevojë për një hetim në Shqipëri, aq më pak për një hetim parlamentar. E kuptoj. Esona, po çfarë do duhet sipas rregullores së kuvendit, domethënë për ta përfshirë në diskutimin e renditës edhe këtë propozim që ka grupimi i zotit Berisha? Seanca orës 11 në fakt duhet të nisë me dy çështje të rëndësishme që përfshin Partinë Demokratike. Së pari, ose së dyti, varet si zgjat zonja Nikola të rendis ato, duhet të ketë njoftimet. Te njoftimet përfshihet vendimi i Enkerit Alibeajt për të përjashtuar 4 deputet demokrat që i përkasin sot grupimit Berishës: Belind Kolliçi, Ert Blykbashi, Agron Shehaj dhe Tirtan Shehu. Dhe nëse një gjë e tillë njoftohet, data komunikohet zyrtarisht për jashtimin, do të shkaktojë dhe pritet të shkaktojë debate dhe plase mes vetë demokratëve që i kundërvijnë për këtë gjë kryetares së kuvendit. Dhe së dyti, zonja Nikola nuk mund ta vazhdojë parlamentin në orën 11 pa hedhur në votim këtë kërkesë të sotme për ndryshim të rendit ditës. Megjithatë, në këtë kërkesë të sotme ka firmosur dhe vetë Sali Berisha. Socialistët kanë thënë se do të rrëzojnë me votë çdo kërkesë që vjen nga Sali Berisha, që është një shpallur non grata nga SBA-ja. Për ta, çdo shkresë që mban firmën e Sali Berishës do të rrëzohet në parlament. Prit
të që njëta jutë ndodhe dhe sot, pra të mos këtë ndryshim të rendit ditës, sepse ata, po themi, i referojnë këti elementi pra firmës së Berishës në atë shkres, gjithsesi, mos ndryshimi i rendit ditës nuk i pengon palët të flasin për të çështje. Edhe kryeministri vet, pavarësisht se kjo çështje nuk është në renditë, mund të prek dhe të flas për këtë çështje, sikundër se dhe mund ta ignorojë atë çështje e tij, por është në logjikën e parlamentit të hetë votim të çështje dhe Partia Socialiste të vendos vetë çfarë ndodh. Por duhet të hedhën votim patjetër para se të një seancë. Faleminderit për çdo zhvillim të ri, do të rilidhemi sërish bashkë.